Zotë Islami, duan ndroj pak temë, duhet flasim pak për atë shpërthimin në Ujman. Çfarë të reja shkemi atje? Asgjë jashtëzakonshme për veriun e Kosovës. Është hedhur një granatë dorës, pra qëllimi ka qenë se të përcjohet një mesazh për frikë dhe pasiguri tek qytetarët e Republikës së Kosovës, në veçanti tek Mitrovicalit, pra te Mitrovicasit, të cilët kanë filluar se lisenin e Ujmanit pas 24 viteve ta shfrytëzojnë për not, ta shfrytëzojnë për turizëm. Freskia pjesë për turizëm dhe qëllimi është që të friksohen dhe të krijohet në opinion një frikë dhe pasiguri. Sa i përket sigurisë, në katër komunë veriore gjendja e sigurisë, nëse mund të them se me përgjithësi se është më e sigurt në veriun e Kosovës se sa në jug, ku vazhdimisht kemi vrasje, plagosje, thedhje, vjedhje, kashkitje e tjera, të cilat në statistikat nuk mund të dalë më ndryshë se sa në shtetet e tjera në Ballkanin Perëndimor, por që duhet theksuar që vendosja ose shpërtimi një granate nuk duhet dhe unë besoj se qytetarët e Republikës së Kosovës dhe në veçanti ona e Mitrovicës nuk do të jesh zbrapës që të shkojnë dhe ta vizitojnë lisenin e Ujmanit për freski dhe turizëm. Zotë Islami, në tha që nuk është asgjë, le thime asgjë e re kjo, çfarë ndodh atje, por a nuk duhet të na kthehet normalitet, shpërthime dhe gjëra të tjera. Le themi duhet marrë më shumë masa autoritetet e sigurisë Kosovës për atë pjesë dronë apo jo. Nuk dua që të tërhesh paralele po. Mes rasteve të cilat kanë ndodhur në Kosovë dhe në Shqipëri. Dhe ke thuaj se çdo ditë kemi një vendosje, një tritol ose një eksplozion në vizit të ndryshme të Shqipërisë. Dhe nuk do duhet që a mund ta shojmë të marrim një gjendje të jashtëzakonshme pse individualisht dikush ndërmend një veprim. Unë besoj që një rast i izoluar, si që është e kjo, rast ku disa fundrinat të Milosevicit po përpicen që në fund të ndjeli pasiguri, do tjetë një rast si i izoluar, sepse në verinë e Kosovës janë forcat e sigurisë të Kosovës, të cilat kanë vendosur rend dhe ligjë. Dhe me vendosin e rendit dhe ligjët nga ona institucionet Republikës Kosovës, mas të tepër ju ka gëzuar vetë qytetarët sërb në verin, ku dhe ata jenë shqiruar nga bondat e ndryshme kriminalit të cilët kanë qenë të shantazhuar nga ta. Pra, është një rast izoluar dhe unë besoj që nuk do të ndikoj jo në sigurinë e përgjithshme në verin e Kosovës, por edhe në vetë qytetarët e verin të Kosovës, që të shkojnë dhe të vazhdojnë freskin dhe të bojnë turizëm në lisenin e Ujmanit.